E para, mos i bërtit kryetares e kuvendit tani që të tregoj regullat, sepse respektoj më së fundi regullin edhe për ty, dhe kjo është një gjë e mirë. Kështu që pëta them që tani respektoj e kryetares. Ju lutem flisim për procedurë. Për procedurë, më procedurë se kaqë. Së dyti, prapë të ktheve përgjigje për Kajmakun. E ke mbrojtur, ja ke fshehur drejtësisë, e mi gjera fjala, si ishte e puna e domateve, ne me domate do meremi. Me ata katunarët tanë, të ngratët, ti meresh me lulet e Kajmakut, brënda të cilave ndohet kokaina, edhe sot, 25 kg të njeri u tënë, u kapën, apo jo? Po, të njeri u tënë. Së treti, po të kujtoj edhe një gjë. Si ishte ajo puna e nëngratave? Bëu burë njëherë, më në fund. Fol për nëngratat e tua, i keme shumicë në grupin tënë. Gjysëm zëri nuk e nxjerr për raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, ta ka thënë në Shqip, ta ka thënë edhe në Anglisht, jo vetëm kaq, por se në mënyrën më plateale del dhe i mbron, e bashkon votat me ta. Kujto se çka thënë ca kohë më parë, një vit më parë. Dakor? Së treti, po pra po bëu burr një herë, dhe mos i ul, po turet para tyre, sepse kjo është një gjë shumë e rëndësishme për të mirën e shqiptarëve. Dhe veç kësaj, ajo që është e rëndësishme, po kujtoj edhe një gjë, për të bërë burë ti dhe shumë të tjerë. Ende vazhdon në sirtare të këti parlamenti vetingu për politikën. Keti fuqi ta bësh këtë punë? Keti fuqi për të bërë një punë të mirë shqiptarëve? Sot, nga do, në ka një kërkesë është pikërisht kjo. Të shpëtojmë shqiptarët nga aleanca me krimin që ti ke bërë. Dhe e fundit fare. Se dole mbrojtë reformën drejtësi, po a nuk ishte ti që Sokollije para ca kohësh tek asambleja e Partisë Socialiste dhe i tregoje spaku duhet bëj këtë atë? Kjo është reforma drejtësi jotja? E pra. Dhe e fundit, mos harro. Dy i kenë burg, një deputet i kenë burg, dhe lista e pritjes duket që është e gjatë. Për këtë mirakosu ti. Faleminderit zonjë.